Kështona me armë zjarri janë regjistruar në Vorë, por fatmirësisht nuk ka patur pasoja në njerëz. Ngjarja ka ndodhur të premten e 14 qershorit, teksa është njoftuar këtë të hënë nga policia kryeqytetit. Për ngjarjen kanë rënë në prang nga Florian Elezi dhe Salia Ruçi, ndërsa janë shpallur në kërkim katër shtetës të tjerë që dyshohet se janë përfshirë në konflikt. Shtetasit OH dhe AB që janë shpallur në kërkim rreth orës 23:15 minuta të premtes, kanë shkuar në ambientin e një objekti në administrim nga Florian Elezi dhe për motive të dobta kanë kanosur me fjalë rojen e objektit Salia Ruçi. Sipas policisë, mes tyre dhe pronarit të biznesit ka patur përplasje fizike, ku dyshohet se njëri prej tyre ka qelluar në ajër me armë zjarri. Më pas shtetasit e përfshirë janë munduar të fshehin ngjarjen nga policia. Florian Elezi u arrestua me akuzën e kanosjes, shkatrim prone, veprime që pengojnë zbulimin e të vërtetës dhe prishje qetësisë publike. Ndërkohë, roja Salia Ruçi nga Durrësi akuzohet për moskallëzim krimi dhe veprime që pengojnë zbulimin e të vërtetës. Gjatë konfliktit janë dëmtuar dy mjetet e personave të përfshirë, të cilat u sekuestruan në cilësinë e provës materiale, së bashku me një armë zjarri pistolet, një armë gjahu çifte dhe një shotgun, të cilat janë me leje nga organet përkatëse.